ndërsa punë e vetlave ka ardhë tekstualisht më shumë përsa një hadith. A pejgamberi i ka mallkuar. Që ata që bëjnë motrat tona, e bëjnë paragrave me dalë veç, apo edhe para burrave. A thu valë, kam të drejtën e një zbukurve burrave të huj. Pëte vetë vetën, pëte. Të tajë, ndash për 2 vjetë, ndash për 2 ditë, ndash për 200 vjetë, është haram. Të tajët, të cilat bëna për trupë. Tjetëra cili bëhet një vizatim e që hje këtë shpejtë. Nërsa të tajët, veç antit e vetë latë, ku ka arë tekst për vetëla. Sepse të tajët mund tjetë disa vizatimit që i bojnë në ndurë, për shambull, gratë arabi bojnë me kanë, i bojnë dhe përlej vizatime. Pa i arrenë disa ditë, të fshi me dorë, të la me dorë, hje këtë dhe nuk e pëngën ujinë, dhe nuk ka tekst për te. Ndërsa punë e vetlave ka ardhë tekstualisht më shumë përsa një hadith. A pejgamberi i ka mallkuar. I ka mallku pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Mallkimi për diçka jep me kuptu se është haram i madh. Mallkimi për diçka jep me kuptu se sa ardhje mallkimi për një vepër, atë dje se gjëna i madh. Gjëna i madh. Bën me shkurtu vetlat nëse të rriten, nëse dalin jashtë normales, nëse ka motra shumë trasha vetlat, e që i bie pak jashtë normales me motrat e tjera, por me marë me nuk këndeje, me nuk këndeje, me rru krejti, me që më naltë më poshtë, kjo me shëriat, me simba shumicës absolute, të ulemavë është haram. E pasha zote, nuk ka nevoj me i po. Kjo parë, e dyta, që të ta që bëjnë mutrat tona, e bëjnë para grave me dalë veç, apo edhe para burrave. Pra ta thash pjesë tresha se punë, pjesë tjera se punë e kanës, e durve. Këto, kër jenë gratë me zvete, i veshin qëkurta, i qojnë altë, në këmishat e këta dyune, apo i kanë gjana, dhe i duket tatajën, dorë, kaval, duke valzu, këtë nejtë, këtë dyun, me zgrave. Se punë e frizurës, dhe të regullën si dënë, me zgrave. Punë e kozmetikës, me zgrave. Ndërsa këtë mutra tona, që ka bojnë të tatajë, për kujnë, për kujnë, për kanë e bojnë? Për kanë? Për burra të ujë. Për ndaj në rrugë. E të s'pën e hek për dytë. S'pën e hek. Ta shto është haram i shtes tjetër. Sepse bën fitne, burrave të hujë. Sepse ti për dëmjës bukuru, burrave të hujë. Dhe pëte vetë vetën se muslimanë, nalë pëte. A thu valë, kam të drejtën e një zbukurve, burrave të huj. Pëte vetë vetën, pëte. Pëte vetë vetën. Dhe se nëse në gjenë përgjigje, atër pëte ata që dinë, s'ka thonë Allahu, i madhruar, fes e lu, e hele dhikri, in këntëm, leta e lemon, nëse për diçka nuk dini, pëtë një ata që dinë. Pëtë një. Vetën ata që dinë, o ju njerëzë. Nëse vajza, a kemi të drejtë, apo se si nukë, se si gra, kemi të drejtë të zbukurohemi ne, kur dalë në rrugë, për kolegëve të punës, shokëve, vetë një, vetë një të rësano. Apo dojmë të jetojmë si musliman, apo kutë në kana, si musliman, kutë në kana, si e musliman. Që e bjekja? Që e bjekja? Shkan ke punë, këto ju njerës, pa shazë zote në shkan ke punë. Islam është islam. Ndë sene, ka njëherë duken se në pak të randë, apo e në për të mirë tonë, se punë në mbëlesis për femra. Ne i dim se femra, shumë për motërë, të gjitha, kanë qef, me të regu bukërinë e tyne, por qefi, mja bo zotit, mja afru zotit qefin tonë,
Apo qefi Allahut është më mas se qefet. Pra unë kom qef, por qefi Allahut është më mas. Unë shumë herë kom qef, ose te ajë tjetëri, mësë më qënë 4 sabët në falë sabahin, se më rënë 2. Por urdhër Zotë është më mas. Andaj qefi në tempe laqët. Ose Ramazan më të kësha pru dimni gjithë, po dhe kështë pru ti, po ajë vetë së pëtë vjenë, për rinë verës, ose për vjetë dimnit, për këthejt verës. Dhe kështu më radhë.